Një mbrëmje madhe që do ty në historinë e futbolit shqiptar që në raundin e dytë eliminator të Ligës e Europës do të përfajsohet për ertë parë me 4 skuadra. Pas Tiranës që vjen nga Champions dhe Teutës, janë kualifikuar Kuksi me Laçin. Në debutimin e Skënder Gegës në Pankin, Kuksianët kaluan në Air Albania 2-1 Slavia në Sofjes. Sfida nisi e qetë me 2 skuadrat që në fillim provuan të studionin rivalët, por me kalimin e minutave, ritmi u shtua për merit të Kuksit. Të besuarit e Gegës morën iniciativën teksa sinjalin e parë të rëndësishëm e dha Mosolli. Në të 26-ën mesfushori provoi me një goditje nga distanca, por qendrore që u ndal nga portieri. Më e idhur ishte tentativa e Limaj, që këtë herë detyroi gardianin bullgar të zgjatet më shumë për të larguar topin jashtë vijës fundore. Nuk sollën asgjë minutat e mbetura të pjesës së parë që u mbyll me Kuksin dominues. Pushimi në dhomat e zhveshjes nuk e zbeu dëshirën e verilindorve, që rezikuan me gashin në minutën e 54. Përpjekjet e skuadrës së Gegës do të shpërbleshin vetëm një minutë më pas. Sërish protagonist Gashi që pengohet në zonë, duke detyruar arbitrin të drejtoj dorën nga pika e bardhë e penaltis. Goditjen e mori përsi për Eze, që sakt ndali topin në rjet për ndezur festën e Kuksit. Ky fundit provojt mbyllë të garën, por pas sukses, teksa Slavia e Sofjas u kthye në ndeshje në një moment kritik. Në minutën e 81, Krastev surprizoi shqiptarët për të barazuar shifrat. Një goditje rënd, por që u kalua shpejt nga Kuksi. Në të 85-ën, Zenel Gavaza jarkoi bukur brenda zonës, ndërsa spektakolare ishte akrobacia e Kuper, që ktheu dhe një herë në epërsi kuksianët. 2 minuta më pas, sulmuesi kishte në këmbë rastin për të vrarë sfidën, por gaboi përballë portierit, duke mbajtur në ankth Gegën dhe skuadrën e tij deri në vërshëllimin e fundit. Sidoqoftë, festa ishte e gjitha për Kuksin, që plotëson misionin e parë në Europë, duke kaluar në raundin tjetër. Heroik ishte kualifikimi Laçit, që mundi në transfer të Keshlam vetëm pas goditjeve të 11 metrëshave. Koha e rregullt në sfidën e luajtur në transfer të Nazere u mbyll me rrjetat paprekura, pavarësisht se skuadra drejtuar nga Armando Cungu luajti me 10 lojtar pas daljes me karton të kuq të Lukas në minutën e 72. Edhe pse me forca më të pakta në fush, Laçianët rezistuan dhe pas 30 minutave shtesë nga pika e penaltisë, ata u treguan më të saktë duke fituar me rezultatin 5-4 për plotësuar triumfin e skuadrave të Superligës në Europë.